Malaga mos gaboj, e kemi bare. Mirdita, faleminderit, ju bashkangjite grupit të proceset djel, bashkë me Sinematin. Si po kalon bare? Mirë, me thënë drejtën shumë mirë, pa arsi se po kalon gjithë bota ditë vështira, po ravash-avash po mësojmë duke ndajnë të në shpi dhe shpresoj që kjo situatë kaloi sa më shpejt. Je duke u stërvitur pak, po çfarë bën bare? Si stërvitet të ditë? Normale, jam po bëj gati një muaj e 5 ditë që stërvitem brenda në shtëpi, me, do me thëmë, kushte shtëpie, në borrin tim të shtëpis, por pavarësi se stërvitesh vetëm nuk është njësoj si stërvitesh me grupin, apo si stërvitesh në një fushë madhe. Por me gjitha të, edhe këshu, edhe me këto kushtet paktën po stërvitem në kushtet mira dhe me kaj sa janë. Pati bare, javës që shkuar një tentativ nga Real Sociedad, mos gaboj për dalë në stërvitje. Madi, ato shkuan edhe deri ke fusha e stërvitjes për njegur pak modelin Gjerman. Brenda një protokolli mjekësor që ishte shkencor për disordezës, por për solidaritet dhe ata u tërhoqën sërish të ndikin karantinën nga shpia. Çfarë po ndodh në Spanjë, si do jetë ky unanimitet i daljes së skuadrave në stërvitje? Me thënë drejten, ata ishin të vetmit që e bëna të gjë, se të gjithë klubet e tjera nuk e kishin menduar, nuk e kishin menduar një gjë tillë. Por me gjitha të, me sa kam dëgjuar, thonë se mund të fillojmë stërvitjen individualisht një javë, pastaj më pas mund të bëjmë stërvitje me grupe, çdo do me thënë 8 lojtarë në grupë, por gjithmonë sa duhet të shkojmë ditë për ditë në për stërvitje, duhet bëjmë se zbën qofse kemi virusin apo jo. Qartë testim, testim. Duhet them se shumë e vështirë pra për të bërë diçka të tillë, sepse situata nuk është dhe aq e mirë, pavarësi se këtu situata po bie vazhdimisht numri i të vdekurve, por prapë nuk është një situatë shumë e qartë për dalë në stërvitje. Ka pas gjithmonë një ide menaxherësh të tut për një lëvizje për një klub pak më prestigjioz, ndoshta në Spanjë, se e kaloi me sukses provën tënde ke Malaga. Kjo puna e konfinamentos apo koronavirusi ta ka penguar pak projektin tënd personal për kalimin e klubit më të rëndësishëm? Atëherë, duhet të theksoj se Malaga gjithashtu është një klub me shumë vlera, sepse ka lozur gjithë jetën e saj, ka qenë primera divizion. Por duhet të theksoj se normal për çdo lojtar kjo gjë i ka bërë, do me thënë, i ka bërë të hapa mbrapa për këta aspekt. Por duhet të them që sa të mbaroj kjo, që po dëshiroj aq shumë sa të mbaroj kjo situatë dhe pastaj do vazhdoj të vendos për të ardhmen time.